Faltores në ditën e festës ja kanë mësyr pas bardh dita. Në tërë besimtarët musliman në pejvet se ka nisur të mbushin xhamin Haxhi Ibrahim Devolli për Fitër Bajram. Pas qëtësisë mëngjesit vjen thirrja për namazin e sabahut. Me të nisë programi shumë gjyrësh i kremtës që në Klan Kosova u transmitua direkt për më shumë se 2 orë nga 4:40 e agimit. Recitimi i Kuranit vazhdon edhe pas namazit. Recituesi dhe ilahisti Egzon Ibrahimi më pas nis këndimin e ilahive. Një prej tyre ishte më e veçantë. Ato kyu ja kushtoi njeriu që e bartë emrin kjo faltore dhe qytetit të pejës. U këndua dhe për heroin të vendit. Ligjërata imamit Kushtrim Kelmendi u kushtua mirësive të muajit të Ramazanit, që besimtarët musliman lan pas. Është një mundësi e mirë, është një klim e artë që besimtarët e shfrytëzojnë që të jenë sa më afër Zotit të Madhreshëm. Këto mesazhe pasohen nga falja e namazit të Bajramit të madh. Në këtë fest nga xhamia Haxhi Ibrahim Devolli pati edhe mesazhe për qytetarët. Migrimi jashtë vendit, veç masi gjeneratave të reja, po kërcënon të ardhmen e këtij vendi. Aplikimi i vlerave shpirtërore e shoqërore të Ramazanit do të ishte një zgjidhje e mirë. Këto që u than e kremta emocionuan fort një besimtar. Je butu, beto, kushtë të toda me i pëtëcu, amanetit e pejgamberit e lejtë sëllatë, sëllatë. Programin e larmishëm të sëmërkurës e shijuan të pranishmit. Mirë, mashallah, mirë, e lamë dojla, zim pej mo, ma bukur s'ko kushkallë. Transmetimi tashmë tradicional që zgjati për më shumë se 120 minuta u mundësua nga stafi i Klan Kosovës, prej më shumë se 15 personash. Duart tona lart prej te dhe ty të lutemi, o madhri. E manifestimi qendrori i Bashkisë Islame të Kosovës për festën e Bajramit u mbajtë në xhaminë e madhe në Prishtinë. Në fjalën e tij, myftiu Naim Ternava tha se sot do të lutemi për shëndet e solidaritet. Në shenjë të kësaj, ai tha se edhe Zoti bën thirrje që njerëzit t'i gëzojnë mirësisë dhe mëshirës së tij. Ternava tha se kjo festë duhet të shënohet edhe me vizita tek njëri tjetri. Ai dha mesazhe edhe në mbrojtje të familjes, ku bëri me dije se botërisht është i njohur qëndrimi i Islamit për shumimin e njerëzve. Sipas tij, Zoti krijoi Ademin dhe Havën, baban dhe nënën e njerëzimit, prej tyre pastaj mundsoi shumimin e krijimin e familjeve, fisëve e popujve të ndryshëm, prandaj kërkoi që të ruhet familja.